Mirë mbrëma të ndëruar të shikues, mirë se erdhën misionin këndë vështrim këtu në Radio Televizionin Adrianet. Unë sot jam me deputetin e sapo zgjedhur të qarkut të Gjirokastrës, zotin Tritan Shehu. Dhe Shehu, mirë se erdhën mision këtu. Mirë se gjeta. Urime një herë për si thosh mandatin e ri që keni marrë. Faleminderit absolutisht, është një kënaqësi e veçantë, është kënaqësi, është nderi i veçantë, realisht dhe përgjegjësi të jesh deputeti kuvendit Shqipërisë. Pra të përfaqësosh një numër të konsiderueshëm elektorati, unë këtë radhë përfaqësoj qarkun e Gjirokastrës në të gjithë gjërsinë e tij, në fizionominë e tij, vlerat e mëdha të tij, pasurinë e madhe që ka në veten e vet. Shpresoj që të justifikoj besimin që më dhanë ata që më votuan, po jo vetëm ata që më votuan. Shpresoj të shërbej të gjithë qytetarëve të atë qarku, ka që të rëndësishme, ka që të madhë. Së dhe do flasim pak më vonë lidhje me rezultatin në këto zgjedhje, por unë do doja të ndalësha me një ngjarje të aktualitetit, është pikërisht Zoti Rama që ka kërkuar dorëheqjen në MAS dhe në gjithë drejtorëve të shëndetësisë. Si e shihni ju këtë lëvizje të Zoti Rama? Është një show, do thoja, shumë shqetësues. Kjo që pëndon, nuk është vetëm puna me drejtorët e sistemi shqenësor, pa dyshim mund të përqendrohem më shumë te drejtori i sistemit shënësor, se është një sistem që unë e njoh më mirë. E vlerësoj dhe kam ide të qarta për problemet e mëdha që ka dhe për zgjidhjen e problemeve të tyre. Po është një problem i cili ka përfshirë një show i cili ka përfshirë sektorët më të rëndësishme të vendit me disa shkarkime në formë reprezalie ndaj drejtorëve të rëndësishëm, të institucioneve mjaft të rëndësishme edhe thelbësore në një vend. Unë e shoh me shumë shqetësim këtë gjë. E shoh si një simptom të rrezikshme për demokracinë shqiptare. Unë nuk di nëse dikush mund të ketë në një shembull të tjetër të tillë të ngjashme në një vend demokratik. Nuk flas për Kubën, nuk flas as për Irakun e Saddamit. Unë flas për vendet demokratike, nuk flas për vendet jo demokratike ku kryetari i shtetit burgos me qindra, pushon me mira apo bën të tjera veprime arbitrare as pak në përputhje me principet e demokracisë. Pra, Zoti Rama, si duket në këto veprime, ka për model, ka për simbol të tij, ka për udhërfyes të tij, udhëheqës jo demokrat, së paku udhëheqës autokrat, të cilët mund të bëjnë të tilla veprime që janë shumë larg konceptit demokratike. Së pari, kryeministri nuk është gjykatësi suprem i një vendi, as prokurori suprem i një vendi, është thjesht menaxheri i ekzekutivit i një vendi. Pse po e pra, një veprim i tillë, siç e thash, nuk mund të ndodhi në asnjë vend demokratik. Nuk di, nuk ka asnjë vend demokratik në shembull ku kryeministri thret drejtorët e një sektori dhe i pushon të gjithë branditës ose i kërcënon duke thënë ndipi dorëheqjen. Dhe ata si Miran, japin dorëheqjen si Lepurusha, japin dorëheqjen në mënyrë të turpshme, mbasi janë denigruar, janë shtypur, janë shkelur me këmbë, janë ofenduar. Japin dorëheqjen pa ngritur, pa kapas guximin të ngrënë zërin. Dhe kjo është akoma më e turpshme. Pra nuk ka asnjë shembull në një vend demokratik botës që ndodhi kjo gjë, sepse po të ndodhte kjo gjë në një vend demokratik, nuk flas për vendet jo demokratike. Gjëja parë, aty kryeministri kërkoheshin nga opinioni publik dorëheqja të nesër mes që me njësherët. Për shumë arsye. Së pari një sepse këta drejtor që ishin 400 i vuri ai i mbajti politika e tij, sepse politika ai pranon politikën e qeverisjes. Dhe sepse nga ana tjetër nuk mundet kryeministri të marrë një vendim të arbitrare, të pabazuar në prova, në fakte dhe pa bazuar në element konkret. Unë absolutisht nuk dua të mbaj fare atë drejtor. Absolutisht, unë tisha asnjë nga ata nuk do të çavën. Se nuk meritojnë të dishin. Atëherë është e përligjur kërkesa. Një sekond. Sepse janë nga ana profesionale, nuk janë zgjedhur profesionalisht siç duhet zgjidhen, unë flas për sistemin shënësor. Sepse merr agronomin e vë drejtor spitali, pa ditur asgjë për spitalet. Merr një ekonomiste kurudhës e vë drejtor spitali, pa ditur asgjë nga spitalet, nuk kam asgjë, ai mund të jetë agronom i shkëlqyer në fushën e vet. Në fakt nga lista e tre drejtorësh i shkëlqyer në fushën e vet. Por ama
nuk të drejtosh një spital do të kesh një ori, studim, një kurikulum speciale në drejtimin e sistemit shëndetësor. Dhe jo çdo njeri mund ta bëjë këtë punë. Ka njerëz të cilën në Shqipëri tashmë kanë studiuar për të gjë, kanë shkruar për të gjë, kanë dini për të gjë dhe mund ta bëjnë këtë gjë që është një drejtim shumë special dhe shumë i veçantë. Pra të bësh të tilla veprime në gjithë analizën, gjithë plan analizë padyshim vetëm me shqetësim shikon të tilla veprime. Pse i bën? Për mua është një show populist. Një show populist për të fituar pikë te një pjesë e qytetarëve shqiptar, fatkeqësisht e pjesa jo intelektuale e qytetarëve shqiptar, fatkeqësisht e pjesa jo e elaboruar e qytetarëve shqiptar. Duke thënë, duke shfryzuar atë që njerëzit disa herë kanë instinkt, një formë urrejtje ndaj atyre që kanë mbi vete, që kanë në një pozicion më të lartë. Pavarësisht nga problemet që unë kem pas me sistemin shëndetësor, që kanë qenë shumë të pafundme të qytetarëve shqiptar, me një sistem shëndetësor krejtësisht të shkatruar, krejtësisht të rënuar, që ka qenë këto 4 vjet, po jo për fat drejtorëve. Drejtorët janë pjellë e këtyre politikave, po për fat të politikave të rilindjes, që fillon 4 vjet përpara me gënjeshtër e madhe shenësi falas, dhe që dje, vetë Zoti Rama në atë mbledhje që duket se një vaki mortuale, deklaroi vdekjen e gjithë reformës shenësore të 4 vjeçare. Është e dytë, sigurisht ka pasur një takim edhe me drejtuesit e hipotekave. Nuk un thash, është e njëjta gjë në tërësi si fizionomi, si mentalitet, si veprim. Un përqendrohem më shumë sistemin shenësor sepse thash është sistemi që unë e njoh. Dhe këto probleme unë i kam ngritur që në 2013-ën. Un kam parlamentuar që në 2013-ën debatet që kam bërë me kolegët e majt, ku më dhanë ide të tyre si të organizohet sistemi shenësor, thash jo, nuk në këtë mënyrë është i vdekur ky sistem shenësor. Sepse ajo reformë bazohej në dy koncepte të gabuara. Mbi irrealitetin dhe së dyti mbi hapësirat e mëdha korruptive. Dhe ndodhën të dyja. U krijua një sistem shënsor, apo më mirë themi, u shty sistemi shënsor drejt linjave që quhen në një varfëri të thellë, sistemi më i varfër shënsor në Europë, më i varfër se Moldavia. Një sistem shëndetësor ku numri mjekëve ka rënë në mënyrë drastike, dhe jemi 1.12 mjek për 1000 banor, kur Maqedonia ka 2.7 dhe Europa mesdhan ka 4. Sistemi shëndetësor me numrin e ulët të shtretërve në Europë dhe në rajon me 2.6, kur Maqedonia ka 3.7, Europa ka 4.5. Pra, është një sistem shëndetësor në krizë të plotë, jo për fajtëve drejtorëve. Këta drejtorë, pa dyshim, kanë qenë pjellë, fabrikim, i vizionit atyre që futën dhe implementuan këto politika sistemi shëndetësor që shkatruan sistemi shëndetësor. Këta e në bashkëfajtor, a i sa mund t'jenë të drejtorë të vegjil, po fajtorët e ata që ideuan këto politika sistemi shëndetësor, që gënyuen popullsinë me konceptin shëndetësi fale, dhe shëndetësia është kjo shëndetësi skandaloze që sot është me kushtushmja, se kur në njerë, për xhepat e qytetarëve. Këto politika që realisht e larguan gjithmonë më tepër sistemin shëndetësor nga qytetari, duke afruar me disa grupe afaristësh, të cilët kanë qindra milione nëpërmjet disa koncesioneve absurde, pa asnjë sens, të pakontrollueshme dhe vetëm gëlltitëse të vlera materiale të këtij sistemi shëndetësor që ka qenë i varfër. Pra, mendoj që këtu kemi të bëjmë padyshim me një situatë shumë shqetësuese. Ne në parlament, unë personalisht do të ngjitet të çrim me të filluar parlamenti i ri, do kërkojmë interpelanca, sepse realisht nuk është programuar kjo gjë, domethënë, do programohen në ditën e vazhdim. Sepse realisht është absolutisht e pa falshme. Shumë shqetësuese që kjo përgjegjësi e madhe e shkatrimit të sistemit shëndetësor të mes drejtor. Nuk rënuan sistemi shëndetësor shqiptar nga këta drejtor. Thash, zgjedhja e drejtorëve për mua ka qenë e gabuar, ka qenë e bërë me baza politike, klienteliste, jo profesionale. Ashtu si në tërësi janë bërë shumë zgjedhje të tilla në Shqipëri, shumica e zgjedhjeve në Shqipëri, por ama përgjegjësia nuk është si këta. Për këta drejtorë unë them sigurisht, më vjen keq një gjë, dhe i ke qartë një gjë, që asnjë nuk pati forcën të rebelohet dje dhe thotë ndal. Ne nuk kemi korruptuar, akuzuan për të korruptuar, akuzuan për shkatrim, akuzuan për çdo gjë në botë, dhe të mbronin dinjitetin e tyre. Si mundet atë drejtorë të mbronin, ku ishin drejtorë
ideja e tyre për sistemin shëndetësor, për interesat e spitalit, qoftë duke konfrontuar me një ata që janë më lart, sepse është normal, drejtori do mbrojë interesat e institucionit që drejton, e duke konfrontuar me ata që kanë më lart, e duke sakrifikuar dhe vendin e tij, dhe postën e tij. Kur ata dje nuk kishin gjendje të mbronin dinjitetin e tyre që u shkel me këmbë. Pra, realisht, unë them që këtu kemi të bëjmë padyshim me një simptom shumë të rrezikshëm antidemokratik, anti-shtet, anti-ligj, i cili, që ose nuk ndalohet dhe nuk frenohet, do të çojë këtë vend për para të papritur të dhimbshme dhe tragjike, sepse modeli i implementimit është jo modeli demokratik, po është modeli i disa autokratëve të cilët i qeverisin në këtë mënyrë, jo me ligj, por me autokraci. Dhe shë kalem tek rezultati i zgjedhjeve. Në radhë parë, prisnit? Qiko, është folur goxha këto kohë për rezultatin e zgjedhjeve. Do flitë edhe më tepër, edhe në mënyrë analizatike, edhe duke marë qark për qark, zonë për zonë votimi, bashki për bashki, do flitë, edhe është normali do flitë. Do të jemi sinqertë. Unë personalisht nuk mendoja dhe nuk gjykoja që Partia Demokratike do të fitonte zgjedhjet. Kemi kështu, marrësisht në fushatësh. Për shumë arsye. Sepse shikoja situatën, shikoja dominimin e krimit, shikoja Shqipërinë të mbushur me drogë, shikoja lekët, paratë e mëdha, miliardat që qarkullonin nga droga, nga krimi që ishin destinuara për këtë gjë, për të interferuar në procesin votimit. Shikoj presionin e madh që bëhet administrata, terrorizimin, dhe kjo është shumë e rëndësishme, kjo është më keq se trafiku i drogës. Terrorizimin që i bëj atyre cili kishin kultivuar drogë, fshatarëve shkret, cilëve shteti ja dinte ku e kishin, kishin prova që ishin kultivuar, kishin marrë dhe taksën dhe haraçin nga kultivimi, dhe të i shkonin në darkë në shtëpi dhe i thonin, po u përzihet me PD-n, jo vetëm të shkatërrojmë drogën ku ka fshirë, po të fusim në burg se kemi prova që e kultivuar, që kishin bërë bashkë. Dhe këta fshatarë të shkret, që tashmë janë futur në gropa financiare, sepse droga i kanë ngelur e pashitur, kurse ata bandit të mëdhej, kriminal të mëdhej që kanë marrë lekët lidhur me shtetin, e kanë nxjerrë ata një pjesë të madhe, nga frika, nga terrorizimi, heshtnin, dhe deformonin dëshirën e tyre për të votuar dhe drejtimin e votës. Mos harrojmë që ministri ishte teknik, do vide këtu absolutisht. Pra, të mendoj që ndë situatë mund të fitoj zgjedhjet, mund të duke e pa mundur të ndrejtë. Me gjithë, mund të punuan fort. Rezultati, si numra, ishte më i papritur nga që mendoja. Edhe këtë duhet të them. Prisja më shumë. Prisja më shumë, pa. Duhet të them të dy gjërat. Ju thoni që ministri ishte i PD-s, ose i opozitës, që është 6-7 ministra që në të opozitës. Por unë mendoj se është iluzive të mendosh që 6-7 ministra vetëm në një ministri në 3 javë gjysmë se ka që ishe koha do të përmbysin Shqiprinë. Ja, nuk ishe ka shumë. Nuk pun të ndodhë një tjilë. Dhe në gjithë që më koshien që nuk pun të ndodhë një tjilë. Arë ju mund të bërë një pytjen, pëse u bërë qadra? Pëse e së në trugë? U më them që ishte zgjedhja dhe zgjedhja me mire mundshme për kuat kushtet konkrete që ishim ne. Qadra që u ngrit atje dhe që ndroj 3 muaj, nuk mund të akuzohet si shkaktare problemeve. Ajo qadrë bërë një gjë, evidentoj problemet. Vuri gishtin e plagë. Bëri dukshëm të duken problemet të mdhaje si droga, kriminaliteti, shqitbire e votës, kriminalizimi misioneve, duke folur për ditë për to. Pra, ajo qadrë nuk i kryoj e të problemet, problemet ishin realisht, ajo i nëzorin së përfaqe. Kjo është një merit e mdha dhe asaj qadrë. I bërit të dukshme para opinionit publik shqiptar, para opinionit publik ndërkomtar, dhe në fund-fundit, arriti bërit të mundur që ne të realizojmë një pjesë të madhe të kërkesave tonë, mos arrasë, është gjevogë në ndonë 7 antarë qeverie e mujë në fundit, apo i numërin drejtush institucionë qindrore. Në qëse Rama i pranoj të ndushime, i pranoj në basë një presionit të madhe që bën nga poshtë dhe nga jashtë. I pranoj sepse kërkesat e PD-s ishin të drejta dhe problemet që ngriti PD-ja që ndronin. Që ose nësot kemi gojë të themi të flasim dhe të hedhë për të probleme, pa dëshim kjo përforsohet nga fakti që ne ngritëm para zgjedhjeve në qatë qadrë. Unë jam dakord me ju,
në një pikë. Ajo çadër u kthye një simbol. Një simbol të luftës kundër krimit, korrupsionit, drogës, kriminalitetit, shitbjerës votave, presionit në administratës, u kthye në një simbol të një thirrje për liri dhe për prestigj personal, por nuk arriti të kthehet lëvizje. Kjo është e vërtet. A çadër u kthye në një simbol, por nuk u kthye në një lëvizje. Por me por ky fakt nuk do të bësh, nuk mund të bëj ty për të inkriminuar çadrën. Nuk u arrit pritshmëria e plot nga çadra, unë jam shumë dakord, absolutisht se nuk u kthye dot një lëvizje, ngeli një simbol. Por ama dhe edhe simbol që ngeli luajt një rol shumë më pozitiv. Ai përmbushi misionin vetëm të ishme. Përmbushi një pjesë të madhe të misionit saj. A, po të shkëthuj lëvizje, pa dëshim do kështë fituar zjedhjet. Absolutisht. Po të shkëthuj një lëvizje, mbar komtare dëshim fituar zjedhjet. Pse nuk u kështuj e lëvizje? Nuk u kështuj e për shkajtje nga më të ndryshme, që do në analizojmë, nështë të analizojmë të shkajtje do orë të tëra. Ndoshtë e ishte dhe premature. Ndoshtë edhe koha ishte e tila, janë shumë faktor. Nësë ishte vonuar? Pa e vonuar, dhe shumë se them, as e vonuar, koha e tila ishte në dispozicion, ndoshtë edhe shkajtje dhe përgjithme të ishin. Edhe isa konjunktura të brendshme apo të jashtme të tilla ishin. Që duhen pas. Por ama ishte zgjidhja më e mirë e mundshme për atë moment dhe dha produktin më të mirë të mundshëm për atë moment. Nuk dha atë që pritshin, pra nuk thash nuk u kthye në lëvizje, ngeli simbol, por ama ngeli simbol i vlerave. Ngeli simbol i mesazheve shumë të qarta për demokraci, për luftën kundër krimit, kundër drogës, kundër korrupsionit, për prestigj të njerëzve, ngeli e tillë. Dhe unë mendoj në këtë mënyrë ai çadër është e tillë dhe ka vlera të tilla të pa llogaritshme të tilla. Dhe unë jam nga ata të cilët të realisht e konsiderojnë në këtë mënyrë që ajo zgjidhi problemin, zgjidhi një numër, bëri pati një efekt pozitiv në tërësinë politike në vend dhe do vazhdoj të ketë efekte pozitive me mesazhet që dha. Mos harojmë se nxori opozitën nga terri informativ që ishte PD-n, që ishte futur sistemi. I dha fytyrë gojë përpara opinionit publik. Ah, nuk arriti do të kryi përmbysjen e madhe, okej. Okay. Kjo është qitërgje, por ama nuk mund të inkriminon, nuk mund të akuzohet. Jo inkriminon, nuk mund të akuzohet çadra. Për kundrazi, çadra duhet konsideruar një simbol i rëndësishëm që u krijua, një zgjedhje shumë e duhur, shumë pozitive, racionale, por dha ngeli deri atje në efektet e saj, nuk krijoi dot përmbysjen e madhe, okej, okay, kjo është qitërgje pse. Në ajo lidhet me shumë kontekste, pastaj lidhet me kontekstet e strukturës të PD-s, me kontekstet e brendshme të jashtme, lidhet me shumë kontekste të tjera që do analizohen, do shikohen dhe duke analizuar do bëhen edhe përmirësimet. Pra, një analizë jo e tipit bolshevik, jo e tipit të njëmën të komitetit qendror për të dënuar, për të denigruar persona, për të ndy, jo për të krijuar luftra të brendshme, jo. Një analizë do të shkoj paralelisht me rikonsolidimin, ristrukturimin, riforcimin, rigjallëvimin e PD-s në tërësi. Qëse rikthehemi sërish. Pra një analizë e tillë që bëj kësaj gjëje. Jo një analizë, jo një analizë për qen analizë për analizë dhe për çuan lufta të brendshme. Jo, në asnjë mënyrë jo. Shumë prej faktorëve që listohen, domethënë si shkaqe të humbjeve të Partisë Demokratike është lista, marrëveshja, Basha Rama, domethënë sa dakord jeni ju. Ti marrni me radhë. Marveshja një produkt normal e se qatre. Në fund dhe bësh një zgjidhje. A ndikojt e rezultate? Pozitivisht po. Marveshja dhe bënd një zgjidhje. A e qatre dhe të një zgjidhje, pasi dhe ngele jash pisë përqit votimit. Që për mua dhe ishte e pa imaginushme. Për dhe jasë më ngele jash përqit votimit. A që më shumë kur kishe edhe partnerët dhe komtarë të gjithë të reshtuar në këtë front. Pa detyrimisht kërkoj një zgjidhje. Dhe ajo zgjidhje na dha neve 78% aty që kërkuam, u ndruan 7-8 ministra, nuk u ndruan kryeministri, u ndruan 30%. Pra thash, ajo zgjidhje që ai shumica dëmuese në favorin ton, që respekton kërkesat tona, tregoi që kërkesat tona ishin të drejta. Që kërkesat tona ishin të bazuara mbi probleme reale. Dhe këtë pranoi edhe Komitetin Ndërkombëtar që erdhën me paketën që realizonin 80% të kërkesave. Pra, në politikë do bëjë marrëveshje. Dhe kur bëni marrëveshje, ti kërkon këtu, kundërshtari këtu, pastaj pozicionet duhet të afrohen, nëse pastaj s'ka marrëveshje.
Do mendoj se ajo marrëveshje në atë periudhë ishte një marrëveshje normale, politike, për të hapur rrugë procesit zgjedhor dhe për përmirësuar, ai sa mund përmirësohet në atë proces zgjedhor, mbasi që krijuan një farë sensibilizimi. E përsëris prap. Nuk dha ato efekte që u menduan në fillim që mund të jepte. Okej, por unë nuk them që dha efekte negative, përkundërsi. A ishte transparente ajo marrëveshje sot e sheu sipas jush? Po pse nuk ishte transparente? Fakti që ishin vetëm dy liderët e partive, domethënë marrëveshjet me sekretarëve bëhen. Qose ju keni parë një marrëveshje që bëhet dalin në për kinemare dhe në për... është edhe dikush tjetër prezent, domethënë. Po, ka se është prezent, për shikoj, në gjithë botën partit profesion nga liderët e tyre. Mos gënjejmë kot. Kur flet Berlusconi me Renzin, bien dakord për gjërat e kaq. Ja komunikon pas kolegëve ose përpara se shkoj konsultohet me kolegët. Po, kur atje pas Berlusconi me Renzin bien dakord. Ose Tsiprasi me Mitsotakisin. Liderët e ata që presin partitës. Kjo është partitë sot politike, partitë ka një majë. Merkel është majë. Kur Merkel dialogon me interlokutorin e saj të SPD-s, okej. Me Schulzin, përgjithë mund të interlokutorës me tjetërin, bje dakord, bje dakord, pasaj... Të janë partitë politike, demokratike. Tek marveshe, a ishte nevojsh me 7 ministra teknik? Po 7 ministra teknik, a ishte një fitore madhe. Ndryshuan, gogja. Pa dyshim, ata ministra nuk mund të bëjnë gjithë madhe. Ishin në dikastere që s'kishin bëjnë gjithë madhe, sepse ishin t'izoluar, koha e shkurëtër. Unë jam dakord me ty. Por ama fakti që u bëhe e gjë shumë pozitiv, të regoj që ne këshim drejtë kresa tona. Që ishin një presion i madhë që u bërë Ramës që arritit pranojnë gjithë tjilë. Kjo të regojnë që kresa tona i drejta edhe përsi të padhe. Shka që misire bazoshin kresa që ishin reale. Pra, në këtë mënyrë, unë themi që ajo, zhojgjë gjuhet me synë e kohës, në momentin saktuar, dhe unë e konsej pozitive. Për momentin saktuar, ishë një zhjide që do bëshë, zhjide detyruar në fundit. Ajo rrugë që hy, ajo protest, kërkon dhe paset e një zhjide. Ishe dy zhjide, o nuk do mene pjesë në votime, o të gjenë një zhjide, një marveshje. E para për mua do ishe shumë e dëmshme, me pasoje absolutisht pa imaginushe dhe brëndshme dhe tjashme, e dyta ishe një zhjide racionale për të marrë maksimumin e mundshëm. Në kështu bërë. Por, asgjë s'ka ideale. Shiko, në çdo gjë, çdo hap që bëhet politik, mund jesh qindra element pikat e dobta. Por, ama ka edhe, mund t'ke dhe mira pikat forta. Por, në që ka një balansë, mis pikat dobta, pikat forta, të shë një veprimi politik që bëhet. Unë mendoj se veprimet politike, që nga qada dhe deri në fillimi i procesit zgjedhor, pati më shumë në strategjia e PD-s, ishte bazuar kryesisht me pikat e forta. Pikat e dobta ishin në minorancë ndaj pikave të forta. Qo se qëndojmë të klista, sa ndikoja jo të rezultatit zgjedhjeve? Lista ishe një zgjedhje, një vendimi kryetari partisë, mori e i të gjitha vendimet. Absolutisht ishte një listë e cila... Në çdo listë mund të ketë kontestime. Shiko, çdo listë, shiko, fund, e keqja e diku është i... Sepse unë mendoj që ne nuk dëshim të kënaqur, në Shqipëri flasë tërsi, nuk flasë për PD, nuk flasë në tërsi, për gjithë forca politike. Si kishim nga 2000 deputet për çdo parti, dhe prapë unë besoj që akoma zishin të knaqër. Ka që shumë i deputetve. Për shumë forës politike. Pra, do bërshkin për zjedhje në batë të disa elementve, ku pa dyshim nuk mund të knaqën të gjithë. Unë nuk kam qenë deputet në 2 metrë metrë, nëse më mirë themë, isha në një posicion, ishe absolutisht ishe pa mundur të fitojë. Unë e dija të punë, ja, të unë punova në gjithë procesin, në gjithë fusatën e litorale 2 metrë metrë, shumë fort. Nuk isha deputet, vazhdojt isha ndarë i kryesisë, kryetar departamenti, aktiv në PD, në marrëdhënie ndërkombëtare, marrëdhënie të brëndshme. Okej, unë tash jam prapë deputet. Por ama, mos qenë deputet në atë periudhë, nuk më privoj nga pjesëmarrja në jetën politike. Për kundrazi, bashkë kemi qenë kaq herë në bisedë. Po, ke qenë shumë aktiv ndaj gjithë gjatë. Nuk, pra, okej, duhet, më don pikësynimi se politikani është deputet, i politikanë në administratur, por ama mos qenë deputet nuk do thotë që të privon ti jesh pjesë e jetës politike. Dakor, po kjo listë duhet kalonte në kryesi si rregull, domethënë. Atë ti rre vet kryetari i partisë i mori përsipër të gjitha atributet bëri listës dhe është një proces i mbyllur dhe i përfunduar me procesin tjetër që erdhi nga mbrapa me policitë që prap konfirmoi zoti Basha. Si pat me anonimin e figurave si zonja Topall. Nuk do të bëj komente për asnjë nga kolegët. Absolutisht nuk bëj asnjë koment për ai ishte një vendim që mori kryetari i partisë, ai deklaroi qartësisht që mori ai vendimet. Ai pasaj futi veten në një proces votimi të ri mbas zgjedhjeve. Duhet të jepte dorëheqjen. Dhe fitoi. Pas këtij rezultati. Duhet të jepte dorëheqjen. Shiko, në statut nuk thuhet gjë e shkruar
siç duhet të bëj kryetari i partisë kur jep dorë, kur fiton zgjedhjet. Mund të japi dorëheqjen dhe mund mos kandidoj. Unë kam bërë këtë punë në 97-ën, mbasumin në 97-ën, bëri zoti Berisha në 2013. Kemë një president, do të thonë si ju si zoti Berisha. Sepse menduam që nuk do kandidoj më. Zoti Basha gjykoi që duhet të kandidoj më, përse është i vlefshëm dhe padyshim mori një vendim të drejtë. Ngriu të gjitha funksionet e tij ekzekutive, meqense edhe zgjedhja kryetarit është shumë e afërt nga procesi i mbarimit të pra periudhë shumë e shkurtër të procesit mbarimit të zgjedhjeve politike të zgjedhjeve kryetarit. Ngriu të gjitha pse nuk u lan një periudhë më të mbarshme zgjedhje. Po sepse data ishte fiksuar në statut 22 koriku. Nuk është se ishte një datë, ishte datë sotuare. Duhesh ai institucion që kishte miratuar statutin të mblidhet të ndryshonte statutin. Është një datë sotuare 22 koriku. Dhe unë kam dëgjuar datë bile për herë të parë kur ishte në Gjirokastër në fushat elektorale nga ata të cilët kontestonin zotin Basha. Thonë datë 22 korik do zgjidhet kryetari i partisë. Se kjo ka sa duhet, kjo është e vërtetë. Pra ishte një datë imponuar, ishte një datë forcuar. Ishte një mur që s'mund kalohesh ose duhet mbije pasaj një kongres, nuk e di, si është të ndryshon statutin, gjë procedura të pamundura për atë moment që ishim. Gjatë dënë gjykuar për momentin që ishim, hapishin diskutime, hapishin gjëra që do të dëmtonin më shumë partinë. Pra ishte një datë imponuar ajo. Kjo ishte historia. Dhe në këtë mënyrë mendoj që qëndrimet e zotit Basha ishin racionale. Ai pranoi të votohej një anëtar një votë, përballë kishte një kandidat i cili nga ana personalitetit nuk mund ta kritikosh, nuk mund ta është një personalitet mjaft i njohur i PD-s dhe propionin publicitar. Fitoi Binçën zoti Basha. Apo të shihesh kryetari i partisë me gjithë atributet e kryetarit të partisë. Ne unë e mbështes atë plotësisht. Absolutisht, të gjithë do ta mbështesim, të gjithë bashkë pasaj me atë si kryetar partie dhe me një strukturë do të ishim përpara për bërë një luftë opozitare të fortë, të qartë ndaj kësaj majorancë e cila rrezikon realisht vlerat e demokracisë shqiptare. Por ne ka vetëm një rrugë tash. Ka krijuar edhe lëvizje, edhe lëvizje të reja. Por ne ka vetëm një rrugë, opozitë fort. Opozitë konstruktive, demokratike, e qartë në ide, në platforma, për qënë dhe jemi, apo të ka kushtet tjetër, strumbullari opozitë shqiptare, kolona opozitë shqiptare, është partia demokratike dhe s'kusht tjetër. Dhe kryetari opozitë shqiptare është zoti Basha. Në fakt, ka dalë në pa edhe një lloj lëvizje që është ajo lëvizja për ngritjen e Partisë Demokratike. Shiko, unë mirë kuptoj e kryesuar nga zoti Patosi. Që unë nuk do të përmendem emra kryetarësh ose jo kryetarësh, po mua një koleg. Unë mirë kuptoj pozicionin kërkesat e kolegëve që mund të kërkojnë dikush ka këtë mendim, dikush atë mendim. Por një çështje dikush gjykon që statuti do të vëri të nën, do të heqë këtë nën. Këto janë diskutime që bëhen në çdo moment. Por unë mendoj të gjykoj që këto gjykime dhe këto analiza dhe këto debate, mund të jetë debate absolutisht të tashme, nuk kam asgjë keq, ëh. Duhen bërë në vendin e dur, në institucionet e Partisë Demokratike, në mënyrë shumë transparente. Po të nevoja mund të involvohen edhe strukturat e poshtë të gjërat të Partisë Demokratike, në forumet e Partisë Demokratike, dhe të dalim me konkluzione së bashku. Por ato gjëra që duhen përmirësuar, padyshim ka shumë gjëra që duhen përmirësuar, absolutisht, si ka shumë gjëra që duhen mbajtur, por të gjetur një ekuilibër midis atyre që duhen përmirësuar, atyre që duhen ndryshuar, atyre që duhen korrigjuar, atyre që duhen mbajtur. Kjo është normale në demokraci. Unë mendoj se tashmë ne kemi këtë pjekurisje për demokratike të qartë. Dhe unë nuk shoh as pak me shqetësim mendime të ndryshme, debate gjëra, por gjykoj të gjë që do të jemi shumë etik me njëri tjetrin, unë këtë gjykoj, e them sinqerisht këtë gjë. Se të qenit etik me njëri tjetrin, le hapësirë për të bashkëpunuar nesër bashkë. Disa herë kalimi i caku etik të largon padashin nga njëri tjetri. Dhe unë mendoj të gjykoj që ne kemi nevojë të punojmë bashkë me njëri tjetrin dhe nesër. Prandaj çdo fjalë që themi sot, nga edhe më shumë mënyrë si e themi atë fjalë, do ta mendojmë gjithmonë si një element që zyrtë ta pengoj nesër në një bashkëpunim të ngushtë me njëri tjetrin në opozitë. Mbasi kemi rënë dakord apo mos kemi rënë dakord për disa elemente që duhet ndryshojmë. Se nuk është kondit bësh dakord për gjithë. Ju jeni shprehur edhe për një projekt propozim që kryetari do të jap dorëheqjen pas dy humbjeve të rradhazi. Nuk jam shprehur për një tillë, un kam të kam diskutuar, e kam gjetur. Keni kontestuar se si formë. Asa kam asa kam jo, nuk është vërtet, un kam kontestuar mënyrën e paraqitjes. Mënyrën e paraqitjes po, pikërisht. Un kam kontestuar mënyrën e paraqitjes, pastaj thelbi është për diskutuar.
Un kam respekt për mendimet e kolegëve dhe kur janë ndryshe nga mendimet e mia, do them që hajde ulemi diskutojmë me qetësi së bashku. Hajde dialogojmë, hajde debatojmë po të nevoja, e të arrijmë një konkluzion pastaj. Kush më mira, pastaj të simsë bashku. Kjo është, unë mendoj që duhet bëjmë. Por kjo ka shumë, këtu ka shumë mësim që nuk duhet të azardojmë kalimin e një caku etik në marrëdhënie midisnesh, edhe kur momentet janë të acaruara, edhe nga ana emocionale, dhe është normale mbas një humbje zgjedhore. Në një proces zgjedhor të brendshëm, gjithmonë ka dhe momente emocionale, çdo parti të botës është kjo gjë, nuk është vetëm Shqipëri. Por gjithmonë duhet të kujdesim në marrëdhënie etike me njëri tjetrin. Që të japim mundësi të gjithmonë një derë të hapur për të bashkëpunuar nesër. Ju keni mbështetur zotin Basha. Pse? Kjo një pyetje interesante. Po, është e vërtetë, unë kam mbështetur zotin Basha dhe mbështes zotin Basha, absolutisht. Ja po them të gjë. Me mbështes jo se kam në një lidhje personale me të miqësorë, jo, jemi kolegë, absolutisht. E mbështes se gjeti ka i ca vlera, realisht, që më duken që bëjnë, krijojnë liderin, personazhin më të mirë të mundshëm për PD-n sot, po jo vetëm për PD-n sot, por edhe për Shqipërinë sot. Dikujt këtë mund të duket çudi mbas humbjes e patëm, por unë përsëri insistoj. Zoti Basha për mua ka cilësitë më të mira reale që duhet të ketë njëri që duhet të marrë në dorë fatin e Shqipërisë, jo vetëm PD-s. Dhe unë mbështes për këto gjëra, mbështes sepse ka një çoftë ka një vizion të qartë, perëndimor, absolutisht, shumë perëndimor, thellësisht perëndimor dhe civil. Shoftë ka një personalitet politik i cili nuk ka asnjë lidhje me botën e krimit. Asnjë lidhje me botën e krimit. Bilena një herë kur bisedoj me ambasadën me të huaj, kolegët huaj, dhe ja them të gjëra, i them, shiko, zoti Basha, edhe po të dojë të lidhet botën e krimit, nuk lidhet dot, se është natyrë e tij që nuk e lejon të lidhet. Se kryesisht antipodi botës krimit. Gjejtë ka i njëri realisht që transmeton elaborim, kultur, vlerat që i duen Shqipëris për një hapat përndimor të saj. Pra, këto e në arsyet që, disa nga arsyet që unë mbështes edhe do ta mbështes zotin Basha në të proces, duke shpresuar që në shpejt si pa demokratit të kalojmë problemet që kemi, të kalojmë vështit që kemi, të bëjmë opozitë të vërtet dhe realisht të kryojmë përmbysjen e madhe që Shqipëria ka nevojë në një kohë sa më shkurtër. Pyetja e fundit, zotë Shehi, ju keni zhvilluar edhe takimin e parë si grup i ri i parlamentarit Partisë Demokratike, çfarë u diskutua në këtë takim me zotin Basha? Jo, ishte një takim formal, shiko, ishte një takim formal, ceremonial, më mirë, tepër. Njohemi disë nesh, disa ishin kolegë të rinj, disa ishin kolegë të vjetër, disa ishin me eksperiencë të madhe në PD të njohur shumë. Është si çdo herë ku ka një grup të ri parlamentar, nuk është herë parë që është kështu. Shkëmbim mendimesh për disa element, kryesisht për mënyrën e punës, për mënyrën e dialogimit, për marrëdhëniet, për qëndrimin dhe për kuptimin e rolit të deputetit, duke qenë deputet një forse politike. Sepse dhe realisht ne jemi deputet të gjithë Partisë Demokratike. Të dalë nga një listë proporcionale fikse. Dhe kjo padyshim e imponon deputetit një lojalitet më të madh ndaj partisë, se sa po të qenë një deputet i dalë në majoritare apo me një listë preferenciale, ku mund të ketë më shumë autonomi. Këto janë nuanca në gjithë botën politike demokratike, për pozicionin e deputetit dhe për mënyrën e lidhjes së deputetit me partinë e tij. Janë gjëra që ne duhet të kemi të qartë, veçanërisht deputetët që janë për të parë, duhet të kemi të qarta, në mënyrë që të krijojmë një grup parlamentar kompakt, dinamik, mirë të organizuar, racional, goditës për të bërë me të vërtetë një luftë opozitare e cila të nxjerrë problemet e mëdha të këtij vendi dhe kësaj qeverisje, po jo vetëm problemet, por edhe rrugët e zgjidhjes tyre, për të krijuar shumë besimin e qytetarëve dhe për të krijuar shumë, siç thash pak përpara, ndryshimin e madh politik të Shqipërisë në një periudhë sa më të shkurtër, shumë më shpejt se 4 vjet. Do të shëhem, falenderoj se kisha sot në mision. Faleminderit juve. Të nderuar të shikues, ky ishte kundërshtim për sot. Ishim në studio me zotin Tritan Sheu. Unë do ta kem sërish në emisionin e ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.